Dini që kemi lindur për të lojtur. Ja, dhe gjojeni. Dëri. Peksi, hajde t'jam stilin. Kujto? Po për Greqi, o musk. Ti besh dhembet sa fildishe elefantit, s'lëviz pa elën. Deri në balqisht vajta e ta gjeta, po hajde. Dalë të malori kafin, se na takoni një kafe në Helenikam. Ej, vlejzër, si ashtë tini, mirinja? Mojrër, lëm majku, mojrër. Që i kini tëra të trasta, mo? Me kalamachër të e, lëm roku. Lëre be roqë kë kalamachin, po. Lëre kafe të pini dhe dhjetor me këmbë. Ja, për para nish Gërqia. Shpet të pim lëre kafe në. Lori. Mi avur e druse dojë ma finën. Ela, ajte me shiko finxanët. Ta një grup njerës ishë në formë rethore do të vënë dorën bi ju. Ose do t'ju shkepin me pak fjallë. Mos është astonomia. Moj, ditë është është mirë time. Po për t'ju qëtotë me. Ndërsa mua, të të më shpije në një godin të madhe. Hapsyt, mos është gazirme me Ela. Dhe aty do të më dali fati jetës. Po që fat që kemo Ela, tërë jetën të ka jetën. Elare, elare, malaka! Në, ja ku e kjenën, të ngopëm! Onënë, ella moj! Foj një fjallë me të cena ejtën! Foti që tjetër finxani me! Sta doli gjatë ella, po vrapë të ikim! Dojë të malori kafenët se do e fendikoji! Po që fatë që kemë moj ella, tërë jetën të ka ejtën! I wanna kill!